Ishte një herë një vjehrr dhe një nuse. Dihet që historitë midis këtyre dy personazheve janë kthyer në përralla mjaft interesante. Ne le të ndjekim tani historinë e radhës që do të sjellë në skenën tonë Anea dhe nusja e saj. Vetëm ti të vini zurnave. Që po qan? Që po qan kjo? Të bërë të mema me mlidhe veten, do lajthime. Ha? Me që ato lajthitë e tua. Po pse qane të bërë të mema me... Si po mos qaj, me gjithë to që po dëgjoj sot po më ikën mendja. Po ça dëgjon me dëgjoj të madhen, me të bërë të mema, po fol me, fol me përkesi me më tënde. Ha, ha, me gjyke. Kam frikë se ky imi ma dredh. Ha? Të bëftë mema, po ky yni na e dredh të gjithave me. E, tjetër kërkon ky, tjetër japim ne, po dëgjo, mos ja ver veshin zërit të tij me. Po ç'zë, moj mama, ky kur do të bëjë ndonjë të pabërë, nuk nxjerr zë fare, moj. Po pse me çdo ditë të fërshëllej me? Moj mama. Na me budallaqe, na me dëgjo me me na, na me na, dëgjo. Burri, kur do ta dredh, duket që në sy. Po këtu e kam fjalën moj mama se nuk më pëlqejnë fare sytë e tij kohët e fundit. Po pse me? Sidomos kur e pyes nëse ka ndonjë dashnore. Dashnore. Fanja ime. Fanja ime për dashnore me. Pika mos e hap. Me. Ai mirë që të ka kapur ti me budallaqe. Po me budallaqe. Dëgjo me dëgjo. Edhe të drejtë kemi. Edhe të xhelozohesh një çikë. Po të prodhikojnë sot me. Oh. Ka gjithë ato rruspi vendi me. O, mama. Apo s'është e biznismen Fanja. Ashtu. E, të shohin bota që kur të hedhin sytë, të peshojnë sa i ke, parat, xhepin. E, pa kështu jemi ne femra të bëftë Si jemi ne femra? E po pam në një shoqe që është më mirë se ne, vishet më mirë, themi, pse mos të vishemi ne si kjo? E, po. Dhe po të shikojmë në një teatr që ka burrë të bukur, themi, pse mos ta kemi dhe ne një çik burrin e kësaj? Moj mama, po mirë neve, po pse burrat kaq të gatshëm janë, moj? Burrat e, burrat, Burrat, pra. burrat janë qetëso, u gati tu të befte me ma. Po, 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 po. Biles janë për nder armë. E, Për burrat me, moj, burrat po të zunë, e, Po, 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 po të kapën me, e. Po, s'di ta unë, moj mama, po pse moj kaq të poshtër janë, ë? Burrat me, Ha, me burrat. burrat janë si qeni me. Burri keq qeni zi, burri mirë qeni bardhë, të dy zagar janë. E, dhe po panë që lëvizje bishtin, Zeza, mama, që më thua? Moj mama, se ma kujtove ti, ma. Ma shpjego pak këtë historinë burri shoku qenit që ma thot gjithë dynjaja mua. Po ke dëgjuar këtë ti me? Ua, po të gjithë e thonë, burri o shoku qenit. A jo, se të kam si çumën time, po mos bësh llafi lart, më ka ndodhur mua kjo histori. E, po mos e bëj llaf me njeri. Për kokë të Fanës të fuç aty në dhe, po i tre njeriu mirë. Tash vetë në dhe, mama se nuk i them njeriu. Rahmetliu babai Fanës, Ka qenë një çik kurvjar. Si Fanja! E dridhte me një mazom në mahallën tjetër të fshatit. E dridhte me atë kur kthehej në shtëpi, më rrinte mua, më qillonte, unë bërtisja, oh! Se kështu bërtisja bukur. Shumë bukur, vërtet. Më qillonte prapa ai, oh! Bërtisja unë. Po edhe unë ama kam pas një histori. Se beu më vinte vërdall. Se kam qenë shumë e bukur unë me. Po ti je yll tani. Më vinte beu vërdall, po e kuptoi rahmetliu, e kuptoi dhe kur ikte në mëngjes nga shtëpia, lëshonte qenin në oborr. Ah, iku beu. Jo, me jo vinte rrotull mavriu, bërtiste, po lidhe qenin me qene. E. Po se lidhja qenin. Kur një ditë, fap më fa nepsë mua beu në derë shtëpisë. Ç'i bëre qenit i thash unë? E gënjeva me një copë mish tha. E mua dhe mua mu në qafë. U, mama, po ti? Unë bërtita, ç'e merr qeni, ç'e merr qeni, ç'e merr qeni. Ua, mama, po pastaj? Pastaj e kapi rahmetliu në flagrancë beun. Ua, si e zuri moj në flagrancë? Me presh në dorë. Po me kë moj mama? Me mua e kapi. Mama, pastaj plasi sherri, ë, e vrau? Jo, jo, i tha beu të jo bej, unë dyshoj, tha. Dyshoj. E, e, po më trego, tha. Po më trego, tha, si e gënjeve qenin, tha. E gënjeva me mish, tha, e bëra shok qenin. Në ai moment e mbrapa gjithë fshatarët blinin mish e bridhin nëpër fshat. Prandaj ka dalë kjo shprehja, burri është shoku i qenit. Ua që mbyth me shpate. Po Fanja ble sallam për ditë moj. O më rafti pikë, do ketë ndonjë dashnore që ka qenë të vogël me gjë. Mama. Po dëgjo, jo më jo, sallamin e blen për ty me. Si ma e Se ti the që më pëlqen shumë sallami mua. Ça thua ti mo, ça thua mo? Ma ti ke thënë vetë. Ço këtu. Unë po e kapa me mënyrë, do ta vras, more vesh? Unë e vras. Do ta vras. Do ta vras, do ta vras. Ti ha çmun. Ça thua? Mo shtri. Fanjes me. Po mbyll gojën. Vetëm e thash. Vetëm e thash. Vetëm e thash. Dhe dëgjo këtu më mend. Dëgjo, burri edhe po e drodhi, kupton? Lahet me një me një lugë ujë lahet. Ah. Kurse femra po e drodhi, nuk ka lumë e prua moj. Ça Që të të thua, laj. moj, ça thua, moj, Kështu si të them moj, unë. moj, E mama. bërë, dëgjo, burri po ja drodhi gruas, fajin e ka gruaja. Gruaja po ja drodhi burrit, është putan. Ua, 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 ua. Po që është kjo fjalë, moj? E, Po fjalë. si ta nxë kjo gojë, moj, si ta nxë, moj? Ka ta lyesh me bojë ti me. Kush të tha do të lyej me Ti bojë? me tani se do të lyej me bojë. Po, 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 ti je llafazane, moj, ti ta hedhe të pretë me 100 ura. Po, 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 Moj, aman, moj, Kush e aman. marrë do me gjithë burra me? Kush të tha ty që e Ti tani të me marrë do me gjithë burra me? Po, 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 ti je çmendur, moj shtrigë e poshtër, e di ça do ti? Ti do djegur në turrën e druve, more O vesh. mu bash, mu mu bani i qare. Të më thuash mua rrotë kurve time. E? Po ku ti thua me? Po kush të tha ty? Po ti me ha tha kështu. E? Jo, e? Moj mama, E? djali yt është zagar, edhe ti ke ikur nga fiqiri. Në bash mu kur bash, unë me fiqiri, ta me zope drekit, në ma gjithi zope dhe, me marrë të keqe marrë, zope drekit.